Kao što ma se pe bëm pytin, mirë është me pyt këtë djalushin, besoj që edhe ma mirë në bonës të deklarot. Duni nuk është deklaruar se kush, por që... Shqy që o prap për dalë të që ka të thash edhe maheret, kjo a ka thonë, a s'ka thonë, a ka thonë FODA, a ka thonë Federata, kjo është krejtësisht e parënësishme. Këtu që ka është e rëndësishme është kjo situatë e krijuar për dirisa jemi në një cikl kualifikus, kur i kemi edhe disa ndeshje të mbetura, ku kemi nevojë më shumë se kur besoj për unitet, por, a duhet milionash këtu sene? Jo. Po mënyra se si u ardhi deri te kjo situatë, që ajo është shqetësuese. Nëse ne kemi luksin me trajtu një djalë, si Don Zhegrova, a ka qenë i drejtë për jashtimin nga grumbullimi? Prapë të thëmë, nuk i kam gjitha informacionet për me vlerësu. Nëse një lojtar gabon, dënimi është i domosdoshëm. Tash, mu më pengën mënyra që shka ardhë, sepse tash me folë më këthynë të kalumen, Federata ka ditë shumë mirë me mbyllë shumë raste kër i kanë zonë lojtartë. Pse pikrisht në këtë rast të dashtë me bëgë gjithë këtë skandal? Pse është reaguar, po? Po jo veç pëse është të dënë Zhegrova se treken në pytje. Kjo më pengën, do me thonë, a ka mujtë ndështa për hirë të kualifikimit, për hirë të ciklit, për hirë të ndeshjeve, me trajtu situatën ndryshe. E jo me dalë me bu gjithë këtë spektakel i cili nuk në bënë ndera si futbol, si shtetas. Ka situata komtarës të Francës i ka i policia në hotel. Edo më byllë sepse u konë qëlimi rezultateve. Kjo është, do me dhonë që të në kuhën, po merëm me kësi loj skandaler. Në asë një moment, gjithë emisionin shumë pak kemi full për futbol, si për që ka në lidhë, realisht. Nëse, nuk e dija bajtoni. 100%. Këtu është problemi. Gjiloni ka fitu Prishtinën për erë tretë mas luftë të sëmë. Ajo që ka është rëndësishme, tek vendimet e rëndësishme, është me trajtu bërthomen dhe ju detajet. Po realisht, kur dëgjojnë këto deklarat? Bërthoma dhe detajet, edhe prej Arlindit, edhe prej Lumnisës, edhe prej 90% rëndësi se si a ju ka këmtu me letër, a u shku, a i to jenë procedura teknike të branqme. Që studios dhe opinionit të mujnë mos me interesu fare. Sa i përket deklaratës tani të Zhegroves, edhe një fakt du të me thonë që Arlindi s'po e thetë, unë po pretë me thonë Arlindi. Edhe këtë deklaratë... Apo hajë nëse është i saktë, edhe ta mojë nëse... Edhe doni, si diamanti jonë, që unë e du jashtë zakone shumë e fëmija mi e bojnë fanelën e donit, i kanë runja 2-3 herë deklaratat, në tema maherët, caktume. Ka bo postime, ripostime.